Miqtë rezedili, ja ku jemi përsëri së bashku. Në këtë minutar që kemi në dispozicion, do të bëhemi pjesë e një teme vërtet me shumë interes. Jo vetëm për gratë, por edhe për burrat. Fillimisht do të prezantoj të ftuarën e cila na vjen për herë të parë në shtëpin tonë dhe më pas do zgjerojmë argumentin. Sot kemi prezant Ketrin Zeno, menaxhere e një qendre vërtet shumë simpatike. Përshëndetje, faleminderit që je këtu. Mirë se gjeta. Do të mundohemi, të prekim në fakt një fazë shumë të rëndësishme, por jo vetëm të jetës së gruas, por edhe të jetës së çiftit dhe personave të tjerë që rrethojnë, siç është shtatzania. Po në çprizëm do ta kapim në shtatzanin. Kjo është për sqaruar shikuesit, ë? Sigurisht që të kemi një shtatzani të mbar, duhet të bëjmë shërbime të duhura, apo jo? Fizikut, fëmijës që po rritet dhe po vjen në jetë dhe gjithë rrethanave, të cilat ndonjëherë janë lehtësuese, por nuk janë lehtësuese. Për çfarë ka nevojë gruaja gjatë shtatzanisë, që ta lidhim pak me atë që është pjesë e qendrës që ju drejtoni dhe administroni? Po, bëre pyetjen më të gjerë. Se gruaja ka nevojë për gjithçka gjatë shtatzanisë. Kursi i lindjes ka nisur si një kërkesë ose nevojë e vetë personave që e kanë krijuar atë gjatë shtatzanisë së tyre, kishin nevojë për të përgjigjur shumë pyetjeve që lindnin. Si çfarë duhet të bësh që të kesh, duke filluar që nga ushqyerja, që të kesh të pa lëkurë të mirë, që të kesh të marrësh gjithë vitaminat e dora, që të kesh një jetë të shëndetshme, të ecë, të bëj sport. Shumë pyetje më pas me bebin, si të sillet me bebin pas lindjes, çfarë ti bëj është shumë i vogël, sa mund të ndihmoj bashkëshorti. Një tufë me pyetje që nuk po dinte, po nuk dinin ku të ktheni një përgjigje në dorë. Dhe ideja nisi nga duke u bazuar normalisht dhe duke parë shtetet e tjera. Pa, që modelet kurse, e zhvilluara. Kurse para përgatitor i lindjes ekzistonte më parë. Ne morëm, u bazuam në kursin për para përgatitor të lindjes në Amerikë. Morëm profesionistët shqiptarë, sepse është e ndarë në dy faza, le të themi, kursin lindjes. Ka ushtrimet fizike, që është yoga, dhe ka dhe kursin para përgatitor me profesionistët. Nga e cilët përbohen takime me mamin, me neonatologun, me pediatrin, urgencën, si të cilë është në rrasë emergjense me fëmijën të në të vogël, takime me psikologun, nutricionistin dhe dermatologun. Këto janë të gjitha temat që diskutohen. Brënda çdo teme, pastaj normalisht është ka specifikat e ndryshme. Më interesante dhe ajo që duan më shumë të gjithë, kush përbohet më tepër? Takime me mamin, sepse bëhet edhe me kukullat, mulash, bëhet larja e bebit, si ta larë, si ta mbash, si vendosja në gjirë, gjëra praktike, domethënë, dhe nënat e reja më së shumti këtë kanë problemin më të madh. Domethënë takimin e parë me bebin dhe si të reagojnë, si të sillen, sepse është tepër i vogël, nuk din si ta mbajnë, mos e vras, mos e bëbë. Ta trajtojnë, diçka tjetër. Dhe e tjetër problem që ndodhë në shëqë, problem, le të temi. Ajo që vjetë re, dhe më thënë që është në vëshme. Në shëqërin shqiptare është ndikimi shumë i familjes. Të me thënë, është mamaja e nënës, është mamaja e bashkëshortit, përse tezja daja njërës të tjerë që japim mendimin në tyre që thonë jo po të abim kësë, po të abim ashtu dhe ndodhë një konfuzion një paparë. Dhe nëna shtatë zanë zdi shtë bëjë, pas ta i vjenë mëndja rotu. Dhe shumica duan që ta kenë këte eksperiencë vetëm brënda qiftit dhe duan që të jenë të përfshirë të dy dhe nëna dhe babaj dhe prandaj zgjedhin që të vinë drejt qëndrës tonë dhe drejt kursit lindja sepse duan ta zgjedhin ata informacionin e dorë dhe duan ata të marrin vendimet e dora për fëmijën e tyre. Po, deri përpara se të shkojmë tek lindja, sigurisht ju tha që bëni dhe kurse me ushtrime fizike, po, që ju referoheni kryesisht metodave të jogës. Jogës, po. Gjë që le të themi nuk është shumë e praktikuar tek ne, është ja, ka një mungesë. Sidomos gjatë fazës së shtatzanisë. Po, duhet të qartësojmë dhe diçka në lidhje me këtë se shumica shikojnë yoga dhe shikojnë online këto kapërcimet këmbasi për çafën. Në internet, po, dhe mendojnë si mund t'i bëjë këto se jam shtatzan. Më shumë praktikohet frymarrja. Do me të ndimohet shumë frymarrja se oksigjeni është baza dhe gjatë shtatzanisë ti je i rënduar. Po. Dhe merr frymë shumë shpejt. Merr frymë shumë shpejt, gjë që nuk është e duhura. Dhe mundohemi më shumë që të bëjmë këtë lloj mësimi ose ti bëjmë gratë shtatzan që të marrin frymë në mënyrën e duhur dhe të kenë në kontroll tyre, po. Plus pastaj jemi duke parë dhe momente fotografie, le të themi nga kurse të ndryshme. Po, kjo është një seancë me mamin. Ja, po shpjegohet se si demonstrimi, po. Demonstrimi, po. Bashkëshorti po mundohet ta mbajë kokën e bebit, i qeshin pjesarët e tjerë, se zakonisht. Kjo është gjatë seancës së jogës më pas.
Teknika është ose ushtrimet janë më së shumti relaksuese. Dhe pastaj çfarë qetësi një çik. Po, po, relaksuese më së shumti dhe përforcimin e muskulaturës të krahëve dhe të këmbëve. Muskujt e barkut. Ndihmon edhe në momentin e lindjes. Po, po, patjetër, patjetër që po. Nëse të zgjedhin që të kenë një lindje natyrale, të gjitha ushtrimet ndihmojnë që lindja e saj natyrale të jetë sa më e lehtë. Dhe mbi gjitha rikthimi në pas formën, lindjes rikthimi në formën optimale. Sigurisht pas... gjatë kohës që le të themi ke atë stërvitjen tënde gjatë muajve të shtatzanisë, është më e lehtë që ti që të përfshihesh edhe pas se sa të kesh muaj të tërë stop dhe pastaj normalisht nga zero. Zakonisht ushtrimet fizike e zgjedhin njerëz që gjatë gjithë jetës së tyre kanë qenë aktiv dhe nuk e pranojnë dot faktin që tani gjatë shtatzanisë nuk mund të bëjë dot më asnjë aktivitet. E para që ne këshillojmë gjithmonë është ecja, duhet të ecim pafund. Sa më shumë në punë të shkojmë duke ecur, domethënë shumica problematike është se shumica e punëve janë ulur. Tetor ulur, gjë që është shumë e keqe. Jo, e keqe. Si është shumë problematika me mesin që si vinë gjatë shtatzanisë. Dhe prandaj neve këshillojmë shumë ecjen. Tjetra është noti, por është pak më me vështirësi për shkak të kushteve higjienike, të varet domethënë jo të gjitha parametrat e ujit të pishinës, po ka. Është pak më vështirësi dhe jo çdo trup ose jo çdo grua shtatzan mund të ketë më të përballueshme. Kështu që çka ngjelle tjetër është yoga. Dhe ne ofrojmë këtë në qendrën tonë. Ato dy partnerët marrin pjesë dhe në ushtrimet e jogës në fazat të themi këto stërvitore. Po, ka dhe partner yoga, por zakonisht ne bëjmë vetëm yoga për gratë shtatzan, sepse është e vështirë që të vinë të dy në të njëjtin orar dhe të bëhen të gjithë oraret, domethënë të përbashkët për sepse mbarojnë punët vende kështu dhe gjatë partner yoga mësojnë më shumë teknika, masazhi, si ta lehtësojmë nënën, gjëra të tilla. Ofrohet një orë ekstra pas të mbaron kursi me këtë, por nuk është që ndiqet në vazhdimësi. Kurse yoga për gra shtatzan fillon që pas javës së 16 dhe mbaron deri në ditën që ti do lindësh. Domethënë je gjithkohës në aktivitet dhe ushtrimet për shtatë. Është mirë që ti partneri prezant? Nuk është e nevojshme, në qoftë se ka dëshirë të jetë ose në qoftë se duan po, po nuk është e nevojshme. Është dhe një lloj mënyre independente për gratë që të ndihen më të... Mos e gjithmonë të varur pikërisht. Se se shumica ose është krijuar ky stereotip i stereotipin në kokën që gjatë shtatzania është një lloj sëmundje të themi, do më thënë që nuk qoj do të peshën o nuk ngri do të peshën. Duhet bësh do të lojtë veprimi se më ndodhë dhe qka. Por në të vërtet nuk është e tillë, përveç rasteve normalisht që është e thënë nga doktori që duhet kesh regjim shtati ose që ke një problem, është tjetër gjë. Por në momentin që ju keni një shtatzani normale, atëherë dhe jeta juaj duhet vazhdoj normalisht. Duhet kemi kujdes me ushqyerjen, sepse ushqimi ka shumë rëndësi dhe ne japim edhe një këshilla tepër interesante dhe një dietë që jo dobësimi, por një dietë ushqimore gjatë shtatzanisë që të mundojnë të marrin të gjitha vitaminat e gjërat që duhen. Besoj që mjeku obstetër është pjesë e ekipit. Po, është, por gjithse cila nga gratë ose nga çiftet kanë obstetrin e tyre, po. Neve merrem më shumë me të gjitha anët e tjera që do me thënë kanë gjatë shtatzanisë, që obstetri mundet, do me thënë normalisht jep këshillën e ti, por që nuk mund t'i japim aq imtësi për çdo grua shtatzanë ose për çdo problem që ajo mund të ketë. Siç për shembull takimi me psikologun, që obstetri gjithsesi do japi atë mendimin e tij shpejtë shpejt le të themi, sepse atyre është bërë dhe rutinë, shikojnë 10 gra shtatzanë në ditë, nuk mund të merren me gjithë secilën në atë, do të thonë nuk mund të përkëdhelin aq sa mund të marrin në qendrën tonë le të themi. Takimi me psikologun është një nga më të rëndësishmet që ne kemi pikërisht për depresionin postpartum. Është një fazë shumë është pikante, tepër, po, dhe është ende e panjohur në Shqipëri, në shumicën e grave nuk e kuptojnë se çfarë gjendje janë pas shtatzanisë, pas lindjes, si, po, pas lindjes si, do të thonë ka reagime të ndryshme, disa do të thonë kalojnë nga një mërzitje e thjeshtë dhe mund kalojë dhe deri në depresion. Momentin që ti e di dhe momentin që e ke informacionin në dorë, atëherë dhe e paraprin dhe e kupton veten tënde dhe arrin të bësh dhe psikoanalizën le të themi dhe të ta kalosh dhe ti lësh vetes kohë dhe të kalosh sa më bukur. Kjo është ideja. Gjatë shtatzanisë neve kemi për shkakun gratë që
nuk e kuptojnë, domethënë janë që okay, jam shtatzan, po çfarë po më ndodh? Çfarë po më ndodh? Perceptojnë do situatën. Nuk e, jo. Bashkëshortët akoma më pak sepse atyre s'po ndodh absolutisht asgjë, domethënë okay. Kam, por që mirë. Unë shpresoj që me gjithçka ne tham sot të kemi dhënë një ndihmës dhe një orientim për ata që na kanë ndjekur. Der ku të trokasim. Më falenderoj shumë që ishe këtu dhe të uroj punë të mbarë. Ishte kënaqësi, faleminderit. Miqtë e mi dhe unë ju falenderoj që na ndoqët, ju përshëndes këtu nga emisioni Rreze Dielli.